Koka e Bujar Qeles vëllaj të Talo Qeles është paguar 60.000 euro. Kjo e dhenë buron nga dëshmia rënqetëse e Nuredin Dumanit, i cili ka rëfyrë për prokurorin të gjithë mekanizmin e kryërje së krimit. A i shte kontaktuar nga Erjona Alibej për ekzekutimin e një personin e Elbasan, por a i kishte vendosur të vriste Bujar Qelen si hakmarje për vrasin e shokut të tinga Talo Qela. Unë organizova me Enver Divën dhe me Besmir Gjigen, komunikova me Erjona Alibej, Edhe i thashtë që do të ndërojë objektiv, nuk do t'i bëj atentat dine qamit, por do organizoj vrasje në vëllaj të talo qeles për të marë haku në shokutim. Agimi i 7, 17 shtatorit të dy viteve më parë, në orën 554, në rreth rotullimin e bradasheshit, enverdiva dhe besmir gjigja nga një largësi prej 80 cm, kanë ekzekutuar me 20 plumba bujar qelen. Enveri doli nga makina ku pëqëndronte dhe shko në drejtim të bujar qeles për ta qëluar. Personat që ishi në tavullin me bujarin u quan dhe u lerguan. Në ato moment, Enveri e goditi ma armë në Scorpions 7.65, diku tek 20 herë. Unë shkova për ta qëluar për pistoleta më ngeci, ishte pistoleta që më kishte falur talo qela. Bujari nuk kishte vdekur akoma, por unë e doja të vdekur. Më qëndë se mua mu blokuar ma që kisha, Thëras besin që ishte shofer, edhe i thash hajde më si larmën, më tha që të bëj, i thash të agodiste në kok, a i që loj dyer me pistolet 9 mm, nuk e mbaj me ndarmën. Nuredin Dumani ka treguar reguar mëtej, se i kishte marrë pagesën nga Erion Alibej, e më pas, u kishte dhën nga 30.000 euro dy ekzekutorve. Nuredin Dumani, Besmir Gjigja, Enver Diva dhe Erion Alibej, akuzohen për vrasje me paramendim si dhe mbajtja pa leje dhe prodhim të armëve dhe municioneve, dhe prakto të kryera në formën e grupit të strukturuar kriminal.